fotografia, dhe këtë e kam fotografia. Nga Torovica e Lezhës, Wilson Nika nuk i përket as një shkolle arti, por e do pikturën. World Vision i afroi Penel dhe Bojra dhe 19 vjeçari u dha nga talenti i tij. Punimet u ekspozuan në qendrën kulturore të fëmijëve dhe vlerësimi ishte maksimal. Nga interneti. Nga interneti? Unë nga fotografia. Si specialist që të bëhesh, tashi nëse do shkoje afër Kalas. Po, mund ta realizoj. Mund ta realizosh, po do të realizoje këtë apo diçka tjetër? Se nga interneti... Diçka tjetër e kisha marrë edhe këtë pjesën e plot. Familja sakrifikoi për t'i dhënë shtysa të riut Nika, edhe pse nuk mundi dot të shkonte në shkollën e artit Prenk Jakova në Shkodër. Kam dëshirë me bo një konkurs, me përvu në Çernivili jam, me tjerët, me po vetë në Çernivili jam, ma ne kisha bo diqa për shkollët nëllët. Kelvin Pietri është mësuesi që identifikoi talentin e ti. Nga pikturat e murit, tek forma e sakt ishin arsyet që solën bështetjen. Një artist për të realizuar një pikturë ose një skulptur, qoftë edhe një vizatim, së pari do ta konceptoj në kokë. Do ta mendoj se si mund të realizoj dhe pastaj ta hedhë në fletë. Kjo punë do një angazhim të madh. Do një kohë të gjatë për të arritur këtë dhe unë çuditëm me Wilsonin, si ai kishte arritur pa asnjë lloj pikë referimi, thjesht vetëm ajo dëshira edhe shikimi nëpër libra, çfarë ai ka parë rreth artit. E që kishte arritur këtë pjesë. Edhe mendova që kjo është një talent i lindur. Vështirësit për të vijuar pasionin e tij kanë qenë të shumta, dhe në momentin që i dhan mundësi mund të prezantohet dinjësisht. Pejsazhet e ngjyrat janë lidhja e fortë e tij me pikturën. Më shumë me bojrat, me pejsazhet. Jam më i lidhur, më i përkushtuar. Prej një viti Wilson Nikës janë mundësuar mjetë pune dhe kushte që ai të shpalose ato që di të bëj. Ai i ka vënë ato në përdorim të mirë dhe u prezantua me 15 piktura me tematikë të miksuar, ku dominon subjekti i historisë dhe natyrës.